Paratrinjtë e Elbasanit janë mundur në shifrat 0-1 për balë flamurtarit, duke vijuar të qëndrojnë në vend në fundit në kuotën e 4 pikve. Edhe pse përballen ishin dy skuadra me diferenca të mëdha, Verde Blut mundohen të bëjnë lojën e tyre dhe mbahen mirë. Por një goditje spektakolare nga futbollisti Llapi i flamurtarit nga Arizona u ndan në tre këndësh. Nga ana tjetër, Paratrinjtë e Pepës fitojnë me anë të një festivali golash ndaj Pogradecit me rezultatin 4-3. Në një ndeshje që prodhoi spektakël, topjeta e Gjatës dhe golët e Kursës me Verçanin i dhanë fitoren Pepës në sezonin e tyre historik në superiore. Për televizionin Skamba, trajneri i Elbasani u 17, Shkëlqim dhe Çanaku u shprej mërzitur për humbjen, por pranoi se në fund fitoi ekipi më i mirë. Ndeshja ishte e bukur, sigurisht që fitoi ekipi më i mirë, i cili kishte cilësi si individuale dhe kolektive të mira. Ne vimë në periudhë negative rezultate, duke qenë se kemi edhe mungesa shumë të lojtarëve kryesorë. Në jetë edhe lojtarë që luajnë në paqë të mirë. Ndeshja e radhës ta gjithë do presim të ti dhe të shorti, se të mbaroj faza dytë, dhe pasaj do të shikojmë me kalendarin për një ndeshje fare të vijë. Ndërkohë, Djemt e Elbasani unë në 19 kanë bërë një ndeshje spektakolare ndaj kryesuesve të flamurtarit, duke marrë një fitore me mjaft vlera sa i përket qëndrimit në kategori. Verde Blut fituan në shifrat 1-0 me një gol të pikut, duke treguar se nuk e meritojnë të qëndrojnë në vendin e parafundit në klasifikim. Sa i përket nëmëve të çarëve të Pepës, ata janë mundur në transfer përballë Durrësit 04 me rezultatin 2-1.